bukur. Në fakt, jo shpesh më keni parë duke bërë intervista këm kryq, po ka gjithmonë një herë të parë, dhe në fakt nuk që nga që kejsa që kisha menduar në fillim fare. Njerëzit ndonjëherë kur dalin nga zona e komfortit kanë tendencën që të trëmben, po në këtë rast t'ja vlejti me vërtet se të bën të ndihesh sikur je rehat. Po jo vetëm jam rehat në fakt për faktin që jam këm kryq, po nga natyra jam rehat sepse sot kemi të ftuar një person shumë special, që është jo vetëm miku im, po nga natyra është ndër sportistët më suksesshëm në Shqipëri. Ai edhe judo janë bërë bashkë tashmë, për fatin tim të keq unë se vija çajse judo derisa njofa Indrit Çullhaj. Kështu që hello, edhe faleminderit shumë që më mësove çfarë judo. Jo vetëm mua, po edhe atyre që s'para marrin vesh nga sporti në Shqipëri. Dhe ka shumë edhe çunat e goca. Zakonisht shqiptarët janë mësuar të shohin futboll më shumë, janë mësuar të shohin voleybol me rasta sikur luajnë vet. Po judo është një lloj tjetër sporti që shumë e quajnë elitar. Edhe është diçka shumë e bukur në fakt që shpesh duhet të kesh forcë shumë të madhe fizike, por edhe teknik, që ti duhet të çeke qartazi në fakt. Që për fatin tënd të kesh në fakt të fundmin ndodhi që seç të ndodhi shkove në Tokyo tek lojrat olimpike me brinjen tënde pati një problem, çdo gjë ishte në media, njerëzit e folën këtë gjë, në fakt ata që të ndjekin, po edhe shqiptarët përgjithësi që janë fansat e adhurues të judos u mërzitën shumë për fatin që ti nuk kishe në gjendje të vazhdoje. Kështu që Indrit, faleminderit shumë që pranove sot që të bëjmë të bisedë të këndshme. Në shkënësia ime. Për emisionin tim APolitik, jam kohë që APolitik, se unë kanë qeftë kemë njerës që nuk kanë, të mështë, ti mund kesh vizitet e tua politike, po ne zëtë prasim politik sot, kjo është e sigur. Në sport nuk ka politik, gjithmonë në sport nuk ka politik. Në fatë shpi dhe burë, kjo me vërte, po ta me ndorë shaka, ka, s'ka në dhe politike në sport? Ja, në sport dhëtë me pa vetëm fokusimin dhe palestra, me pa sunimin tatë, nuk dhëtë më marrë politik se nuk kesën dhëtë para. Sporti është kryesor, nuk duhet të kesh fokusime të tjera, vetëm ai drejtim është. Nice shumë. Tani, unë këtë ditë ke parë ti emisionin tim, po edhe po mos e ke parë nuk ka ndonjë problem të madh, se ti je i treti në radhë, kam bërë vetëm dy të ftuara në fillim fare, ti je i pari i çunt për këtë sezon. Kështu që zakonisht struktura që unë ndjek është që kam qenë ti pyetës të ftuarit e mi që nga fëmijëria e tyre edhe deri në momentet që ne ne flasim. Ti asnjëherë në fakt s'ke dal të flasësh për momentet kur ke qenë i vogël fare, edhe kur nisat që të bëje këtë që bën sot. Jam i bindur edhe informuar në fakt që ti ke shumë vite që merresh me sport. Dhe me judo më përkatësisht, palestrohesh dhe bën gjithkohës stërvitje, për ata që ndjekin Instagram përfshi dhe mua, je gjithkohës diku, do me thënë o vrapon diku, o hypën në një mbalë. Ku je? Është vërtet, dhe spari para se të njësë duhet të falenderoj se ke ishen një nga të para që i ke dhe në dorë sportit, dhe me thënë duke në promovu, jo vetë mu për gjithë sportistat, se i kam parë shumë media kote funet marrin kush jam me budalishit, kush jam me rëmuj, me bolajmë. Po lajmi më kryesor është që të promovohet sporti, do të thënë ti më promovon mua, unë promovoj sportin e judos, promovoj trit, edhe rinia e sotëm për shkakun ku hapin televizorin kanë çfarë shohin, shikojnë sport, nuk shohin për shkakun u vra ky ndodhi, kjo ndodhi ajo. Do të thënë gjithkohon është gjë e mirë që të promovohet sporti. Ti je qenë nga të para që e ke bërë këtë gjë dhe bravo të shoh edhe kam dhënë shumë intervista, kam pasur shumë miq, po ti je qenë nga të para, edhe të falenderoj. Faleminderit ti shumë që vjen sa të kërkoj. Vërtet, dhe duhet të nisim te pjesa e rinisjes tim në sport. Ne kemi nisur sportin e judos në lagje. Kam qenë një nga djemt, ne kemi qenë trëvëz, jemi trëvëz dhe kam qenë një nga djemt më problematik të lagjes. Në kuptim problematik, çfarë bëhet atë? Po, jam me fëmijë shumë, edhe i rrihje? Po, gjithë më edhe lagje me lagje, në blesha grupin tim rrifshin tjera, lagje tjera, se ishte koha atëshën që ka qenë të grupet këngëtare shumë bëshin këto dhe grupe ato shifshin kush është më të fortë. Edhe fortët i bashkoshin, shkoshin me lagje tjetër, mund duk para femrave, më bëu në lek në gjë, fillimet e para. Dhe si çdo të më bëna lek në gjë, pse bëhet lek me këto gjëra? Po, kanë qenë ato rrëmujat, edhe babi e pa për shembull, dy vëllezër kanë pas 18, të dy kanë punuar gjatë kohës, për me qenë këtu ku jam sot, për më në komplet si familje nga investu të gjithë për me qenë këtu sot, edhe njësë e parë me mërë bavë me fut në sportin e gjudës, më dhe vajnë e dytë. Vajnë dytë fatë është gjithmonë prezent, po, është pesh prezent. Po, është nga aja kështë gjëjas, që sot është trajnirë i klubit Tirana, edhe unë atë e kam trajnirë që ndjekë gjithë të garë timen. Edhe kam nisë të dy bashkë një kohësisht, edhe unë ku futëm i sport, o nuk shkoj për qef. Shumë, ku si që është maratona ditën e djelë, më tha vaj, futu aty, po më po futa për të bo maraton, o du marrë rezultat o s'ka, se është ajo konkurenca i nati me vetën që unë do arri diçka, do bëj diçka. Dhe janë nisa gjutos shumë seriosisht. Për dy muaj kemi arrit medal kampionat Shqipërisë, kena rras sportiste që... Sa vit ishte ti? Sa moshe? 11 vjeç. Kjo ka qenë mosha e parë që niset vetë? Vllai im është 6 vjet para meje dhe gjithë kohës si u haja me vllajën në shtëpi, u haja në vitin e natë ose në palestër më shumë, vitë babi na shifte neve që u zishmë aty, jo më hodha ti të hodha unë, po më rrifte se isha hala i vogël.
çaja, u zishim, u kafshim me dur, të tjerët në llogaritë, moshatarët e mi I kalojat para koha. Uh-huh. Edhe u nesha gjithmonë me pesha më të forta, më të rona dhe pjesa më agresore, këto që janë më të mdhej. Uh-huh. Edhe derisa jam ndjesë të ndërpreva, po jam kurioz të di sot, domethënë kjo palestra që jemi sot këtu është palestra e Indritit dhe quhet Judo Club Tirana dhe këtu vin njerëz që mësojnë her pas here, jo vetëm që si bëjnë judo, por edhe servitë nga mbështetje për edhe për sportin e tjerë apo. Po, do të shpjegoj gjitha nga një. Do ta vazhdoj nga aja. Je kisha fjalën për këtë pranë nisa, se këtu them jemi ulur sot, po këtu kjo është më butë kjo gjë. Kurse ti kur thua një 10 vjeç I kapja naçë dhe lagje se hidhja përpjet lart e poshtë I biçi I ke hedh në tokë ata. Ka pasur ndonjë incident të tmeshshëm për shkakun që është vrarë diku shumë. Përveç që është që na pas dhënë gara që janë vrarë që është I krau, janë mbyt, kanë ndër pandjenja se sportin, s'do ta shpjegoj sporti judo është sport për të thjesht vetëm më mësu artë marciale. Mo flas për sport olimpik si jemi tu ushtruar Sporti I judo si ka edhe të mira dhe të këqija vetë. Trupi yt është një armë e ftohtë tani po ta marrësh po. Ti të vret po të duash domethënë. Jash po. Kam paguar një herë që të vrasësh ti kë? Por gjithë që po na ndihni nëse keni dikon për të vrarë kurrezën çka ka. Po. Dhe ideja ka qenë që në fillimet e para bashkë me vllajë kemi pas rezultatet e para. Mm-hmm. Dhe kur futëm tapet aty mësum shumë gjëra të reja se kishe disiplinë që aty nuk duhet të flasësh, nuk duhet të shash, nuk duhet të zihesh. Edhe që ku futa këtu, thash kjo s'është për mua. Sa në mësut të jemi lirëshëm. Babi gjithkohë në rritën kokë diri, sa na e uli atë ritmin dhe u parë që sporti është një shkollim shumë I lartë nga krahasime me shkollat e tjera, në kuptim këto që shkojmë për ditë shkollë, sporti është gjithçka. Dhe aty fillum pas u bindëm, fillum të ndjek atë ushimin e saktë, fillum të bëj servitë sipas programit. Ç'a hanit atëherë? Më kujtohen ato historia e kohës sportistët veçanit, grosh. Është protein groshe. Pavarësisht se çfarë thonë herë pas herë edhe efektet pa dëshiruara nga shumë njerëz. Po, ushqimet që kishim në atë kohë, si pas mundësisë. Do nuk kishte një dietë fikse atë aso kohë? Jo më mirë se sa sot, për shumë. E qartë. Po ishin fillimet e para dhe se sa tishim, hashim që regullim, për shumë, dhe nga shkolla bërë muaj I ka tje, këtu e hashim rritëm, për shumë, vjen orën një nga shkolla, Në orën 3 haja drekën, rria 2 orë pa hungur, filloja pas e stërvitjen, se duhet t'jesht I ndaja pjesën e stërvitjen me ushqimin. Uh-huh. Edhe gara parë që ka qenë vlorë, edhe gara parë që ka qenë vlorë, unë kam dali dyti. Edhe vlaj doli pari, unë gjeloz maksimum, qaj me të modhe, të gati këshu, të plas, edhe me zim kanë qetsu ato atje, dhe ma e men që kur njetë që atëherë, deri më sot, dhe më dhëmë, Kada me 15 vite I kam vendin e parë në Shqipëri. Mm-hmm. Që kur se më rath, po atëherë ka qenë isha 2 muaj, s'dija shumë kapje, s'dija se çdo më thon bosh neshje. Mm-hmm. Kështu. Edhe mas kësaj më një herë më përzihen shumë luftara ky djali, do ta shohim jashtë. Mm-hmm. Ishte kampionati ballkanik në Malzi, unë isha 12 vjeç, ato më çu për u 15-ta. Mm-hmm. Po ishin 3 vjet më të mëdhej. Edhe maç 2 kapje sa dija unë për 2 muaj, me 2 kapje ti kam dalë I tretin kampionat ballkanik. Edhe ishte medalja parë për Shqipërinë gjatë gjithë karrierës që është pikë si federatë në Shqipëri. Po këto fitore që ti po më përmend, po kthehen në para apo ishin thjesht fitore me Ishte fillimi. Ishte fillimi që më bë emër. Edhe mas anë mrava mas ballkanikut u bë pak bujë. Vjen I tretë Shqipëria në judo, s'kan dalë ai herë. Edhe ato kundërshtar që un kam pas bënë përpara, sot janë kampiona bote, pesha të ndryshme. Edhe konkurrencën që un kam pas shef mi deri tani, që I kam pas gjithë kohës, janë sportistë elitarë që sot marrin titullat të olimpiadave në të tjera. Domethënë karriera ime ka qenë shumë blind, domethënë me kundërshtarët, me njerëzit, edhe kështu ka qenë nisja në fillimet e para. Ne flasim deri tani tek mosha 11 deri në? Po, 11 deri në 13 vjeç dhe kam qenë te shkolla pasi çanta. Ke qenë pasi çanta, po. Në fakt jam kurioz ndër diçka. Kur jam 11 deri në 13 vjeç, më që jemi te kjo kohë që flasim. Kur nuk ka qenë 11, 12, 13 vjeç, gjëja e fundit që doja të bëja ishte të ndiqja një disiplinë të caktuar. Ishte dëshira që të kur jaq I vogël të thyesh rregulla, do nëse varesh me njerëj. Po ti dukesh një njerëz shumë I disiplinuar, kam përshtypjen që atë të ndiqje një lloj discipline sepse më sa duket ka një çështje qëllim që ende vazhdon të jetë. Është e vështirë ti jesh jo vetëm tani, po edhe aso kohë që të kesh disiplinë të hekur, që të hash në orar, të shërbitesh me orar, të flesh me orar. Do të shpjegojon, nëse ke familje blind të hekur, domethënë fjala blind domethënë e përsosur nga të gjitha anët, kryesisht nona që është ajo që gatun edhe tullzon. Un kurs kam ngur shkollë. Kur asnjëherë kam qenë shumë okay me orarin. Nga nisi kjo, nisi nga ana e sportit. Kisha orarin 5 servite, unë vjen 4 e gjys, 4
your para. Uh-huh. Edhe në shkollë kam qenë shumë, okay, kur nuk bëja rëmuj. Klas këtë rëmuj që ishim fëmijë ishte në jashtë shkolle. Këta që rrifje, rrifje jashtë shkolle. Po të kishe në klas nuk i rrifje? Jo, jo, gjithkohë kam qenë mrena regullave, okay. Kam qenë shumë strikt aty dhe e kam kalu shumë mirë me gjithë njerëzit. Uh-huh. Edhe më njëshim. Po me zyshat? Edhe me zyshat, edhe sot rruaj një respekt jashtë masës se sportistët tanë që stërviten këtu janë mbin 100 sa sportiste nga grup moshat 3 vjeçare deri tek 30 senior. Uh-huh. Janë në përshkolla që unë kam qenë edhe mësuesat ose profesorët për shkakun flasin, uh-huh. Takojnë, jam te palestra e Indritit edhe gëzojnë respekt pa pam. Uh-huh. Kjo është ajo që i kam rrit sot kësaj dite se unë nuk jam mësuesët e mi dhe gjithmonë shkoj takoj dhe maj kontakt me ta. E njëri me fat se unë çka kam pas zysha nuk i shoh dot më si po çanci ka kjo. Ka pas nga ato që kanë qenë të mira, kanë përmendur shpesh për intervista, por shumicën të paktën gjimnaz kanë qenë nuk di çfarë të them. Po le të flasim për ty sot. Po gjimnaz është ajo ku rriten hormonat e fillojnë. Ismail Qemali nuk di se ç'bëhet tani te Ismaili, po kokë kam qenë nuk kanë qenë të tmeshme zyshat. Dhe kjo në kuptimin më të keq të fjalës. Mirë, Indrit, e lëm pas 8 vjeçaren, përpara se të shkojmë te gjimnazi, se është periudha shumë e lezetshme në gjimnazi. Domethënë më të pyetësh sot, periudha më e bukur që kam kaluar ka qenë gjimnaz, jo për zyshave. Po për gjërave të tjera. Tani, dhe sigurisht në atë moshë lindin edhe do në ti ke qenë qunë çapkën edhe sa po këte që ke mësuar shumë në shkollë edhe disiplinuar edhe me orar çdo gjë. Po të kesh patur edhe pëlqime kam përshtypjen të para në atë do dalë të pyetja jote. Nga klasa... Cila është pyetja ime? Nga vasi që anto, kam shku në shumë turne, kam marrë shumë medalje, dhe më thonë, sot e kësaj dite, gjithse nga fëmi deri tani, kam 90 pak medalje, nuk i di sakt, të para, pa një mundu 2-3. Pas e shkëm e gjimnazi. Dhe gjimnazi normal. Po pëlqimi i parë kur do të në gjimnazi apo në 8 vjeçare? Gjimnazi, gjimnazi. Gjimnazi ka qenë? Okay. Do të shpjegoj këtë shumë. Okay. Në fillojmë bëjmë trup. Me eshë për shumë, edhe këshu dukshim jo jena të Ford, jo këshu me shokët. Atyre ka qenë këshu këshu duk të më shumë besnik para syke, femra. Besnik syke, apo? Ka qenë pak shkoll e rap, këna pas një drejtor që së ti ku është sot, vetëm këtë së dukë, ka qenë shumë i kejtë. Pas ke simpati, po? Simpati të madhe. Edhe shumë vëgëritet e shkollet e unë ka pas bodyguard të dera, tu të pjesa ku futë është mërën edhe jashtë ka qenë loja, që ishte ka pas shumë probleme si shkollë, por... Se ka pas probleme? Ka qenë qunat qapkën? Ka qenë shumë quna që vishën për shumë 10 veta, ka qenë kushuri vishën nga shkollë. E ka qenë vishën nga Selita, vishën nga komuna... Po pse vinin edhe? Vishën... Për gocat? Për si shkollë që ka më shumë popularitet dhe pa shumë i mbledh të kjo zona, dhe zona komuna Parisit është zona me lartë. Uh-huh. Ose që shando me lartë, në mbledhen dozdo. Dhe bëheshin shere, thua në atë ko, shumë? Për shumë shara. Uh-huh. Po edhe gacmime kështu për femra, që edhe shumë gacmime, u kapshin për femra, u kapshin për budalliqe. Uh-huh. Po të rëgë kohë në atë hershme. Tani fa kanë dyshu në gjemë adhe, me gjithë ka kohë që s'kalojnë jo, për gjimnazën. Tani kanë dyshu komplet, tani pa, nuk është nuk ke nevojë me gacmë se të vinë vetë. Tashi të vinë gocat vetë, po. E vërtet është dhe kjo në fakt. Edhe në fillim më e mëllë që sa po kishë vazhdu, po që pak heker, heker, dysh, tanga, gjona. Uh-huh. Edhe ku vite vera, për shumë, vishim ne i këshu në kanë tjera. Sa u hapte pa koha, dilshim me kanë tjera dhe struktura më duko, kush është shpia i kampioni, këto. E filloshim fjallet vetë, shkollë, ose ku mërshë medalje në nëzirë dhe drejtoreshëm shkollë, kampioni jonë, boni këte, këte. Krenoja, ja. Krenari e madhe. Si në nëndveqare, si në gjimnasë, që mone kena paste. Po filloha të mësu dhe më kujto dhe fjallet babi që më sturit me një kur. Edhe kur së më shrit deri më sot. Mm-hmm. Ka di që aty thash, e një taj gjosë, si shkam dalë edhe herën tjetër, herën tjetër, herën tjetër. Ke pas një histori që ka nga cmuar seksualisht në i zysh për shumbull? Je ndjerë në njeri nga cmuar seksualisht në një mësuese? Po, ma me tani që gjimnazë kanë qenë, po unë si verë e thë se i vogël. Uh-huh. Thash po, s'ka shanse. Tani kur e menoj, them, pas e shenë ndryshe. Sa le zeqëm. Ka pas, ka pas. Qa t'i bishë ti në gjimnazë? Ishte këtë tipi që rrinë bankën e pare dhe shef zyshën në sy? Apo ishte këtë tipi që rrinë bankën e fundit dhe bën zhurmë? Apo këtë që mbanë mungesa? Se gjithmonë kanë qënë jo, ka tipikët. Jo, më së mungesa. Ai që mbanë mungesa zakonisht urej nga të gjithë, po zakonisht në zënë zi mirë. Po. Ose ishte më blitë në lekë për ushime. Po. Po, unë kam qenë i gjithanshëm. Mund njërë më vëmë kujdestari shkollës. Vilqa, hyra, rria, edhe ishte gjë e bukur, uh-huh. Se nuk kërkohet të kushdo ka ri. Uh-huh. Edhe ku mërsh alie, për shumë ishe në kampe servitore, si Rumani, Austri, Spanjë, Gjonat, i kësha në kampe, edhe mi pëshë alie edhe dit, nuk e veshë mungesat. Uh-huh. Ka pas një përkraje të mirë nga pjesa e stafit. Po varë, du të me gjithë më abetet me drejtore me mësusë, se me qenë këshu jashpër, nuk të si dhe ndryshe. Plus, ishte edhe pjesa që ishte të marrë shumë suksese, edhe gati çdo 2 javë i sjellsha medalje, çdo 2 javë, çdo 2 javë, çdo 2 javë. Ne krenoheshin këto me faktin e tyre. Edhe pa, me shku sot si në Vasilçanda, si në Besnik Syka ke fotot e mia, medaljet e mia,
diploma, gjona. Po do të çudi po mos të kishin, kështu që kjo është pak është gjë e mirë shumë. Më trego pak për atë momentin që më the që në gjimnaz të kisha fiksim dikë. Jam kurioz se di kush ishte. Po që fillim vetë para tani. Është momenti që sa fillon me një femër për shkakun. Çdo mashull në gjimnaz, këtu më thon njëri që vizatonte Google. Ka pasur nga ata? Ka pasur nga pasi kisha një klas. Ka dhe që me vizatur akoma. Po jena këtyna ka fillu, ka pa akoma. Unë ishët e funë ato se kështë fillu, po ka pas, që nga smime. Ka pas një sori dashurie që ka nisur për shumë në gjimnaz? Po ka nisë, ka pas. Të nisë para fletë për do gjerat, unë zdo të pyet shumë. Po janë si disi privat. Po janë... Janë të zeqme masë, njerës të duat të bimë. Ka pas një smime, një ofje, mërzitje. Sa dashura ke patur në gjimnaz në që se i numëran? Po janë nuk numëroj dashur. Që numëran dhët? Nuk mund t'ishtë se i bje si kalimtare. Edhe sot këmë shofin, nuk shka. Ke pas lidhe serioze do me të në gjimnaz? Pa. Kam pas lidhe serioze, kam një serioze. Sa vite zgjati? Po... Ka pas. Ka qenë kohë gjatë. Po, po, për çfarë arsye nuk... Është gjë shumë... Ndërlikuar dhe personale. Njërë tjetër, në bazë njërë tjetër. Do flasim për të gjërat rozë. E qartë, e kuptova. Ku të momenti. Pa tjetër. Ku së përthej fishek zjarët. Se që të me thënë, se për shumë njerëzit për shikojnë të anë i, thonë, mos ndoshta kjo është akoma ma të gocën, edhe për pretë të shpërthej fishek zjarët që të ketë në i martes, zhërëbë që asë mendojnë. Nuk i smet, nuk i djetë asë njerë. Mirë, bën shumë mirë në faktë që nuk i rekonë qëra personale. Ashtë më mirë mi të rëgu që jam i zonë që më sëlluvi asë të kushtë sëpse kam. Je i zonë, do me thënë. I zonë. Është busy, gota, kështu që mos e ngatmoni fare, s'ka vlen. Po. Bukur, mirë, e lëm pas gjimnazin. Më tregu pak mesatarja e gjimnazit ca ku varionte? 7.8, jo, 8 ka vënë. Aha. Gati 8.1. Mashallah. Si le ka qenë tani mashallah. E kushtoj që lëndra që urrej më shumë gjimnaz. Matematika. Ajo më stresonte shumë matematika. Aha. Se ku vishim puna provime nuk kap shasi që po tani von i kam su marr ato që ashtu, sepse në fund fundit do bësh i biznes me shok, do dash me dika, do bësh një plan një gjë. Edhe do të më ditë me po llogari gjona dhe po prandaj shkruar makinë llogaritë kanë bërë apo nuk ka lidhje. Ne keni më të lehtë që keni telefonat po. Atëherë matematikën kanë pas shumë probleme. Tyrat i kapsha të gjitha. Të ka gjenit përbashkët, dhe matematikën kanë pas vdekje me të drejtën, kur ka qenë atëherë. Ka qenë një zysh Marika, që nga jemi Marika. Që nga jemi çdo me thënë. Kush është Indrit Çullhaj, çok. Kishte qetë. Kam qenë të 12, numri 12, bita rrë. Thashtë, ishala zbjen, ma të vizoren, bjen. Më vështë, ku mbi dhe emrin, po... Më më të qënë kisha me shku të ajo Marika, se sa në neshe. E, është e qëndishme, pa gata njerës, me vërte ka një loj përqasje shumë fuqishme me njerës dhe tjerë. Mirë, Indrit, më të rëgonë që i më te përreth e lëm pas gjimnazin. Shkojmë që ndodhi më pas gjimnazit. Në të rëgazim për pjesën edukimit tënë. Më pas doja të isha në Rusi, me vazhdu shkollën, po flas me trajnerin e Malena Kelmendit dhe më bën ofertë që të stërvitem Kosovë, edhe afër jam. Edhe shkollën e nis te shkolla Dukagjini, Pej. I bëj 5 vite shkolla atje dhe kam marru shkollën për menaxhim biznesi dhe informatik. Po, kjo është e çuditshme. Për çfarë të duhej ty në fundit të bëje këtë shkollë, kur ti praktikisht ishe një nga shkolla që kisha më afër me palestrën. Edhe thash më mirë se sa të ripa shkollë pa shkollën e lartë, është më mirë ta nisë shkollë këtu që edhe sportin e kisha afër, dhe kisha gjithkohon afër. Po ndërkohë ti ishe ndër më të mirë tamam në sportin që bëje. Po, edhe shkimi im që kam shkuar atje në Pej, ka rrit shumë nivelin tim. Edhe aty vinin nga anën banë botës sportista, boshin sparring, njihshin kundërshtarët, kena pas shumë rritje të nivelit sportiv. Gjithashtu shkoja edhe në shkollë, edhe kaluam 5 vite, edhe nga ana sportive u rrita dhe nga ana e mësimit, për shembull, nga ana arsimit u rrita. Nga ana intelektuale. Dhe momentalisht jam në Ministrinë e Mbrojtjes, edhe falenderoj shumë zotin Niko Peleshin që i e sportista dhe litar i ka fut në punë aty. Dhe gjithashtu dhe nga bashkia Tiranës, zotin Eren Velia e falenderoj. Këta janë ndimes që gjithë bota i ka pas bërë më përpara dhe Shqipëria shoqyrë sot e kësaj dite po më bën një hap për tim shtet këto lloj sportistat elitar. Se çdo vend bota për shkakun si ushtria, si bashkia, si sponsorë të tjerë etj, vetëm ligji i sportit që akoma s'është miratuar në Shqipëri, të gjithë tjerat e kanë nëpër botë. Shqipëria sapo ka futur tani dhe ky ishte një kopëleshë dhe falenderoj.
Bukur, kjo është lajm shumë I mirë. Nga ana tjetër, ti përmend edhe faktin që përpos faktit që ishe sportist shumë I mirë në atë kohë, tani akoma më I mirë, po edhe atëherë ishe shumë I mirë. Ti u shkollove. Kjo është një detaj në fakt që njerëzit duhet ta dinë, zëma ata që merren me sport ose çunat që do të bëjnë çuditë dhe të shohin ti, që janë të vegjël në atë moment. Zakonisht njerëzit që kanë pasione edhe kanë dëshira dhe ëndra të mëdha për të ardhmen, në një moshë po themi 15 ose pak më shumë se aq, ka shumë raste domos në botë që lën shkollën, se thonë që unë e di ç'do bëhem, nuk kam nevojë të di as limitet e matematikës. Matematikës, as të merë me marikën e matematikës, e të tjera si këto. Ti, që nge rrasë për jashtë morë që ke bërë edhe shkollën, edhe ke bërë shumë mirë në fakto, qa mesajë mund t'i apësh njerëzve që mendojnë, si unë shumë nga ka menduar gjithmonë këtë gjënë, që mos më duhet shkolla se për të bërë, po themi këtë një prezentu si sukses shumë. Një do t'a shpjegojnë, është shumë e thjesht dhe është komplet për gjithë njerëzit, jo vetëm për sportin e gjithë. Çdo sportist se zbën do të ketë shkollën e parë. Shkolla është primar, më së ndër sporti. E dyta, në sport e nisim që 5 vjeç për shembull deri në moshën 15 vjeçare. Aty është sa ku në moshën 15 vjeçare o do të bëj sport ose e lën sportin. Sa aty fillon konkurrenca më e fortë dhe dikush që duron për shembull që unë do vazhdoj këtu dhe jam I bindëm, ai bëhet I suksesshëm. Dikush që të rrihet, ai do ndjekë rrugë tjetër. Deri në moshën 15 vjeçare. Se deri në moshën 15 vjeçare çdo sportist shkëlqen, se janë të rinj, janë kështu fuqishëm. Po, shkëlqen edhe aty ku fillon seriozitet që duken pa konkurrenca fort, aty unë shikoj edhe te palestra jonë për shkakun, ne kemi gjithë grup moshat. Edhe çka kemi mësuar nëpër botë, e kemi sjellë këtu si frymë të re. Çka kemi mësuar tek Driton Kuka, trajneri I Malindës, e kemi sjellë të re dhe niveli jon është rrit shumë fal atyre. Edhe unë ja di gjatë gjithë kohës, më ndërë, dhe se do sa vje kemi akoma bashkëmëri me to. Sportistët e mi dishojnë pejtë së vitën, dishojnë në përkampet, si që është një nërë fillojnë në Austri, më interesirë, në Split, Kroaci, e me ratë, sepse janë gara të rjeshtë, dhe falë Kosovës, edhe ne kemi bu bashkëpunim me federat me njëni tjetërin dhe kemi pas rritë shumë të nivellit gjudot, se gjudot nuk u njifë të fare në Shqipëri. Po së kishim shpërtyr në, gjudot dhe ishte akoma vi, në më tonë nuk të undive. Sa gjudista ka aktorin që flasim në Shqipëri? Ka shumë, federatat gjudot është një nga federatat më sukses në Shqipëri. Më tonë ne kemi qenë gjdo vend në olimpiad, kemi qenë gjdo olimpiad, më tonë këtë olimpiad, ka qenë Malinda në 2012, ka qenë dikush tjetër 2008, lojët mesetare, lojët europiane, Minsk, unë jam kualifikuar I vetmi nga gjithë sportet në Shqipëri me pikë. Dhe lojët olimpike tani, shumë pak kualifikimit, nuk e mora për shkak se ra pandemia dhe gardë u mbyllën, koha iku, ishte shumë afër kualifikimit dhe e mora me ftesë. Pjesën që unë shkoja në olimpiad, e mora me ftesë sepse ishte shumë afër, ishte turp më u djegë. Se kisha 4 vite që ndisha çdo gardë, çdo përgatitje, çdo gjë të mundshme, edhe vetëm për atë olimpiadë. Edhe ku era ftesa ka qenë ora 4 e tregës, ishte dita fundit, kam pasë sikletë jashtë mase, edhe mami, babi, gjithë, si më thonë, si ku nga ka nëllë e patkesi. 4 vjetë I thonë shumë, se këtë I nga investur shumë, tek pjesa ime, thonë, dy vlezit kam punu nga dy punë, babi, to të gjithë, vetëm si e si të kafshat gara, se garat nuk me I mund sot e shteti. Se shteti, sportisat jashtë bëjnë një kalendar gjithë vitit, dhe ikin në 50 gara, 50 gara e kanë përcume nga shteti, kurse këtu në Shqipëri, a sot e kësa dita nuk me përcume shteti, sa vetë, sa një sponsor, sa I shok, sa I mik, dhe më thonë, roft ajo që kena misin e gjërë, se jena të tironë sa të vjeta dhe kena pas të njofje, që përna jabin nga I dorë që ti kapshim garat, se na shqipshin që ishim gjithë kohën, të apasërnu ma sportit, po nuk është gjë e mirë kjo. Shtetit shumë I kisha kërku që të bote një kalendar, për shumë, këto thonë ka që kemi mundësit, ka që po ju ndimojmë, të bote një kalendar për pjesën e garave, të kualifikuse dhe para olimpiadas, 2024 vjen shumë shpejt, pëse mësë me ishim me medalje atje. Unë në olimpiad, ku ishim tani në Tokio, nuk ishte birë nona me më thyë aty. Unë jam shumë blind, I thash vlajt, jam shumë strong vlajt, jam shumë I fokusum, si më ndërrisë, unë kur se kisha prit, që do më ndodhë dhe një dëmtim aty mrena. Qarë ndodhë atje? Unë gjithë kohën tani e dominova, gjithë kohën, e marre hedhë, ishe gjithë kohën favorit, mori 2 faul, edhe 20 sekonda unë fitoja ndeshën, edhe një moment unë e kësha krisë brinjën 100 minut parë, ku jam fut teknik me dhunë shumë duke e marrë atë për të fut, e kësha krisë, edhe ja bu nga bëjt, a im pa qa ka, jojo, të është mirë jam. Kishe dhimbja? Ma dha si therje, herën e parë, edhe tu vazhdu stërvite, tu vazhdu ndeshën, një moment, nga pjesa fundit, a ishe shumë largë me I edhe nuk isha pik rëziku nga I. Unë isha përgatit shumë strong edhe në njëshën dytë në prisë e Korani, kjo ishe nën kampion olimpik, trejrë kampion bote, dhe isha përgatit që ishte I majtë. Edhe isha mbo strategjin këtu e tre muj para, dhe si isha, aty ishen përshem 24 veta në peshen time, 66 kile. Edhe isha përgatit shumë strong edhe moment që 20 sekundat e fundit,
Ma jep si there nga pjesa e bryrit, e pjesa e krahut, e brinja, edhe ullëm. Ma jep there shumë... Shumë e fort. Shumë e fort. Edhe është ty atë për të ullë. Ai u fut teknikët e njëti si ku e ndëm toj. U fut teknikë më shfut zyrasin. Po unë asë të reagova si gjithë dhe mundohem, thot vaj, qa kjo, thot Indrit, mundohu qo, është olimpiad, në 4 vite se jam dëmtu për të mbledh pik për aty, në olimpiad ishte kjo. Pa, është mund tjetë shkryt me, po nuk e di, mund tjetë shkryt me vend tjetër me marat medalje, në është atë 2024. Përse ku të vas, si u Kris Brinja, pa marri goditje? Jo, me goditje. Pjesë, tu luftu me njëni tjetërim, tu e marrë të dhunë qënë teknik, vzhup, për shumë adha si Krisje. Dhe ullja ime për shumë 9 kile para olimpiadës, sepse në shkap shpeshin 66 kg. Po e mbajmë që ti u strevite shumë fort që po, kisha 4 vjetë të ullë peshen dhe do i mbledhë shepiket në atë peshë. Edhe ishte gjëra funë të olimpiadës që unë bëjt 66, tani do kalli 73, peshë tjetër dhe më ju shyshëm, edhe shpesoj se mund bëne një dhe mund të sjellë medalje shumë serioze në këtë pjesë. Edhe unë jam i qetë, unë shkoj më ngara pa pi, pa hongur, duke mbaj dietë strikte që është jashtë normales. Po, ideja është që ajo ishte i ditë shumë e vështirë. Ishte shumë i motivuar kur futëm tapet, shumë i fokusuar, nuk pisha. U mërzite shumë kur ndodhi kjo gjë? Unë kur Krisa Brinja që erdhëm, më mazanë morën me barela në zorën, në spital, unë po qaja, po dishi loti nati, po qaja për se humërneshën, se Brinja në gjithë prapë, Brinja vazhdo prapë. Po kisha edhe dhimbi kam përshtypjen? Kisha dhimbi, s'levisha, i ambulancë, i thoi, o, plak, e të vazhd, a i e për nëzë, s'kishte lidhe fare, po më jam i dënë, kjo është, ajo garë, i është ondra gjithë sportisi me shku në olimpiadë, dhe kishim ondër dhe arritëm. Po që ndodhet si përfundim tani fitoja e tjetëri? A i tjetëri, arbitër thotë show, më të disë show është, e fitoren tjetër. Është pak, është pak shumë, pak si problem. Edhe ka pas, unë kam pas shumë gara që edhe unë jam dëmtu, edhe tjerët i kam dëmtu, ka pas gara me Izraelit për shumë, që ka pas kraun për të më thy se ka thy, i e vrutullu, më për të amur kraun, e kam thy unë, ka pas... Në ke thyrë kraun? Po, në tani po së dërzove, për ne ka ku atë bytri dërzove. Ka pas rrasë që kam qenë fitore, pëse mu dërzu, ka pas që kanë qenë duke në bytë poshtë, mu morën nënd komplet edhe po po trafikët i shkohet fitore tjetër. Edhe gjatë gjithë çfarë sporti? Po, po. Transportohet profesionist, jam në nivel të e di pse të shoh me çudi se po shihja Squid Game dje. E ke parë Squid Game? Këtë nga lutet. A dhe na mi zitë, nuk e kam përshme njerëzit, shumica e kam parë Squid Game, po ndoshta edhe kanë gati se kam parë. Edhe thjesht habitem ndonjëherë kur ti më përshkruan dhe thua që desh unë mbyta edhe merrën trup për natë. Ja, ka pjesën e jakës, ka edhe komën dhe të rrotullohet ose të mbledh derisa ti dorëzohesh që mos marrësh frymë, unë bëj kontrolli fare nuk shef. Sikur të bëhet fikën. E kuptoj. Po nuk dorëzove, s'do të dorëzove, po ti s'do të më lën, do të më kap durrë, do të më kap komën. Në moment që shkon të fyti për të kap, kapi durrët, do të më kthy në nur, do të më bëj ushtrime që kena i bëjmë çdo ditë. Edhe një sportist në gjudon nuk është kollaj me qut në atë pozicion. A i do bëj 1100 gjona për të shuar atë pozicion, të që po bëjmë për ditë sërvitje, në dyre në ditë. Si me ndonë, jam kurios, dhe se marim këdo në rrugë tani, një djallë që është 11 vjeç, edhe e sërvit non-stop, pa fund, dhe sa tjetë 30 për shumbull. Nëse se ka, dhe mënë, për të qenë një gjudisti mirë, se zbënd kesh teknikë dhe sërvitje të erpasesh, apo ka një gjë ekstra që oke ose ke? Unë jam edhe kam qenë shumë i fuqishëm fëmi, fuqin. Po teknika është ajo që më të fuqin. Teknika dhe momenti. Mësohet teknika apo është çike lindur? Mësohet teknika dhe çdo njeri në këtë botë bëhet sportist. Bëhet. Nëse ai e ka më djam, nëse ti ke vullnet më bëhet sportist ose do të bësh, bësh, nuk ke shans ka më ik. Po talenta shumë rrallë lindin. Kam pa edhe talentat janë debela. Do të më marr me zor me fut në atë drejtim. Kjo është shumë dot, po se kanë janë çikundë më dhënë talentat. Pras për veten, unë gjithkohon kam punuar, vetëm kam punuar dhe vullneti im më ka sjellë tuaj sot. Vetëm vullneti, edhe këmgullja. Ti gjithkohës në qofë në Instagram për shumë, ti, kur unë zgjohem nga gjumi, ti ke postuar minimalisht 3 story. Ato story, po t'i shofsh me minuta, dhe më të një bije që ti e zgjuar, zakonisht në orën 5-6, besoj se nuk ja futa kodë. E vërtet, ja do t'a shpegjohem në rutinë e ditës. Po pasaj, dita vazhdojnë dhe ti mund postuar gjërat e tjera, pasaj në dark ti pra poston dhe shumë 12 jetet, më mëndo, kur flek, kur qohet, kur shtërvitet, se e gjithkohës duke bërë diçka. Edhe pasaj, po mirë, a ka jetë sociale ky? Kam jetë. Po ti sigurisht pa ke treguar se nxjerr foto për shumë dhe video me çuna, ose jeni në makinë duke shkuar për çevit teatrit e keni dal. Them, okay, ka ta njerëz që bëjnë gjitha. Ku do të shumë energji ama, që ndërsa të tjerë atje janë fokusuar edhe tek disiplina që ti ke. Kjo që më thuaj pak sa e vështirë është thjesht Indrit Çullhaj, edhe a do vi një moment që ti do thuash, okay, stop, do rrit sa kohë do merrem atë. Ai moment do vi, siç e tjerët, siç erdhi Malinda Gjelmendi tani në fund, ela sportin.
tani mund që jetën lirisht, qatë desh i arriti, rrave i qoftë, ka punu marrëzisht. Jeta ime për shumë njës, për shumë ku kemi gara, njës me tre rëndin servite, dy rëndin servite, ku marrën garat, ja e lajmë i qetë, mund t'i rallosh për shumë, ke dy servite, ke një, edhe kombinon gjithmonë me datat e aktiviteteve. Unë për shumë, ku kam gara, vrapojmë gjes, në 90 kam 2 orë judo, mas dite kam 2 orë judo prapë. Gjes për shumë i kombinojmë stërvite mas dite me stërvite e dargës. Gjes për shumë punim pozicione për ato partnera që janë majtë rinë djathë, ato partnera që e kime të bezdit shumë gara, që themi ola, se s'pa hell do. Punojmë shpeci, ndarë kemi nëshe. Ditën e martë kemi forcen, aktivitet fizik. Në dark kemi sparring talk, do më thëmë pjesën e mbytit, atyre luft në talk. Janë vrasjet. Janë të kombinush me servitet, për me qenë aty edhe. Këto që i shpreja unë, besoj t'i kesh gjuk kur këtu, sepse këto kanë ardhë nga jashtë, edhe të punu këtu. Edhe Palës rajon, ashtu marrë me fmita dhe do nëzirim shumë talenta. Ishte plot që parë, kur erdhëm këtu ishte plot me fmita. Shuka për shku, tani shu sportista tanë, dojnë alaj më sukses ofse ne. Sepse ne, atë që kemi marrë, ose gjatë kohës që kemi kalu shumë, të japim më shumë mësim këtyre të rive, edhe këto kanë më avancu. Por, di që është një brez pak me lodhër se ne. Jo, pak më, po janë shumë lodhër, nuk e di pse. Vetëm gana, telefonit, dhe budalliqeve tjera. Ka më shumë teknologjia ka përshumë qik punë brezit rrisë, sepse i gjengjërat gati edhe nuk lodhen shumë, nuk informohen shumë, nuk ledzojnë shumë. Ja kena bu me detyrim këtyne që ta mam më kisë e prindit, që ka që do marrë telefonin, këtë do bësh ku jemi në kamp, jam marrë telefona komplet, që t'jen të fokusum 100% aty. Se s'ke e variant ndryshe, dhe ka pas 2 fmi që kemi pas për duke gjini, po vetë shumë i fort dhe nuk i bindë të dot. Kë erdhën këtu fmi tjere të gjithën rresht, me komandë këto ishin 2 rëmuj, ku i pan tjere që u rështun, i pan tjere që i palosun në akletë, i pan që i bën gjithka vetë, i thashtë në kush nga ishtë në akletë këtu, në gjeni këshu. Unë tha, shpetë regulloj, të tjere së njëshin hiq, edhe ku pak të variant këtë disiplin, tha, ore, për i tjere, tha. Filloj të unë në qëtru, filloj të mërë veshme teknikat, filloj diri ku jërë dhe që bo blind edhe doli kampion. Po që ka shumë kjo, fjera imi e rejgjë do përdojrë më shpesh tani është jam blind. Po që ka këshku termi blind, yeah, holy blind. Mirë, Indrit, jam kërës të ditë diçka, ti jemi mirë në fushën tënde në fakt, edhe ma më shumë mirë për këtë. A me ndonë që ke konkurentë ndër këtë tjera? Shqipëri. Në botë, po, Shqipëri nuk e. Në Shqipëri nuk e. Nuk kam konkurencë, normal që ku botë kamerat komptarë bëjë 4 neshe. Në të klasin për një konkurencë, një person që ti thua, duha ta kemi për balë, ta kapë që nuk ti që fund t'i bëjë. Nëse unë të mendoj për konkurencë Shqipëri, jashtë më shkoj hiqë. Okej. Edhe nuk jo fëndoj shokë, që ka Lizha, ka Shkodra, ka Dusi, ka... Kam i tënë kam shumë, edhe janë njerës njerë që punojnë dhe ata, po... Po jemë të mirë se ty. Po dikush do shpërthej më shumë, dikush do jetë më shumë. Ke një emër, nga jashtë po themi që do doje shumë ta kishe përballë. Përveç ti që ti u brinjën, do me thënë, ti e theve vetë po. Tani që kam kalu pesh tjetër, është gara parë që bëj këtë pesh. Edhe është javës që vjenë, të Shqipëri, Kuba Shqipërisë. Edhe një nërë shkëm në kampës servitore dhe gara parë që bëjnë këtë pesh është Parisë. Është Grand Slam Kupa Botës, bëhet në Shkurt. Aty dhe jetë 73-at, që unë i kam pa dhe i kam studiu, kam bëllë dhe stërvidje me da, po është më ndryshe ku e përjeton peshen, është gjë e re, se do të ambientohë është një vit me këtë peshë. Êshtë kështë Paris, do me thënë? Paris e kemi gërën. E bre vakcinën? E kina po të dhja. Të dhja? Të detirushë. Shumë mirë. Tani, kur i shko në Paris, cërës do shkosh në këtë rasë? Sa dit do rishë atje? 5 dit. Sa nga këto dit do jenë të zëna me sport edhe me punë? Para Parisit. Jo, kur t'jesht në Paris? Po, sa të marrën garë, ma sa ne jam i lirë. Qarë do bësh? Jam i lirë, qarë do të dhe? Qarë përshmë do të dhe shkohë në Paris, edhe si bën qef ti duat të di? A, do me ditë mas garë edhe. Po mund dalësh, mund shëtisësh, kam mish, kam shokë, vina ty marrin, levizë, shëtisim. Mas garës. Ke një qytet preferuar Europian? Hollanda. Pse? Hollanda është... Pse të përqenë shumë Hollanda? Shri farë, më përqenë shumë është. Ti zbesoj se bën drogra, po? Jo, më përqenë se është veni qëtë, është... Nuk e di, më përqenë shumë. Ka lyshmëri më të madhe. Hollanda ne kam pas... Se aty kam pas shumë... Kshu... Kalimet bukra. Në shkutim. Për jetën, jashtë sportit, mërë në sportit. Hollanda është... Kalimet bukra për jetën, jashtë sportit, si mund të kuptojnë publiko një gjërë që ndoshtë? Me njerëzit me mishë, kam kërru, misimër shumë. Ke njohur njerëz të rinë në Amsterdam, po flasim, më specifikisht? Në Holland, nisi. Ke kaluar të ajo lagja atje, ajo Red Light District? Kusht nuk e ka kaluar të gjithë? Unë! Kam që lasirë në Amsterdam, të do të tiki. Të përshqe shumë është veni bukra. Besi se po, besi se po. Veni që kështë e tura atë atje është Holanda. Më të sa ne janë gri e këto tjerë, po Holanda është më fri, është si puna jonë.
Si puna jo, ne kështu themi se kemi simi dash frisë shtemi. Mirë, Indrit, nëse flasim për ty pas 10 vitesh, si e shikon, çfarë do doje të kisha rritur për 10 vite edhe si je single, ke fëmijë, ku e ke shtëpinë, çfarë? Kam qejf bëj mbi 5000, e du çuna të gjithë. Gjithë çuna. Çuna. Po na dhan sot gjithë ka problem, po e du të kem çuna. E shoh vetëm që do kem shumë palestra, që du ta zgjeroj sportin e judo, atë që kam mësuar ndër vitet t'ja sugjeroj të gjithëve këtu edhe të ngrim sportista të rinj. Për shembull, ti kjo palestër tre te tjetra tre duke ardhur duke ngrit nivelin e judos. Edhe do iki unë, do vinë tjerët, ato do korrin sukses, edhe judo dhe gjithkohon ngritje. Edhe do marrë mend si i pari shqiptar që i dha një kolpë të madhe judos. Prandaj, kjo që flasim sot do përmend edhe mas 5 viteve, do jetë aty në arkiv dhe do shikosh që kam pas drejt. Ose mund të ishim fare. Gjithmonë ke drejt, por kur thua diçka, ndodh që realizohet dhe unë vi prapë pasaj të bëj intervistat e klasin. Kështu që vjen shumë mirë për këtë. Atëherë do jesh 10 vjet. Tash inshallah. Po si ndajmë në Amsterdam të dy do bëjmë çfarë, kështu që mirë do jetë gjithsesi. Mendoj. Ashtu dhe. Mirë, Indrit, para se ta mbyllim, do të flasim çik të dy, duke qenë se ti je mashkull i suksesshëm, edhe sportist, edhe je shqiptar. Çunat e Shqipërisë zakonisht kanë tendencën që gjinin femërore nuk e trajtojnë po themi siç duhet, ose këtë gjë se themi asun as ti, po e thon gocat që shpesh po dalin protesta këto kohë. Jacqueline Dekatari ka qenë e parë që më ka ftuar në fakt te APolitik, te episodi i parë. Edhe folëm çik për të zhurmën e madhe që krijohet derpas here që ka burra që vrasin gratë, edhe sa ndaj këtij krijojnë trauma psikologjike dhe familjare si këto. Tani më tregova ti çfarë qëndrimi mban në lidhje me sa feminist je ti? Ja ta shpreh këon, unë shon palestrë, vin nga lloj-lloj femrash, vin lloj-lloj kategorisht, po flas atë femra ka vetë në dorë se si ta trajtoj mashkulli. Ose femra gjithkohon dhe jetë do sillet ndryshe, se këtë thonë uap, se nuk gjithë meshkut i soja nuk janë meshkut i soj. Po janë ato që ndryshojnë, janë ato që i bëjnë gjithë tim brudalishe dhe mësane mrabat mashkulli, do s'do vepron nerva sipër. Ka nga të njërë se përbalojnë do të vetëm. Edhe mund të shkojnë ajo që thetin vrasje, mund të shkojnë që mund të arrafin. Por nuk, unë isha sugjeru gjithë meshkut, për shumë me kontrolu vetëm e vetë, edhe me qenë shumë të vetëdijshëm në atë drejtim që duan bëjnë. Edhe ne mund t'i trajtojmë shumë mirë femrat, ku ajo nuk e don vetë mund trajtu mirë, është problem tjetër. Gjatë jetës time nuk ka pas kur probleme tjela, sepse e shoh ku dikush që nuk më shkon më abeti me të e largo në vladhe, kalosh mirë, nuk kip se, nëse ajo nuk don me bo bisedë, okej. Okay. E kam iden që dhe femra e ka vetë ndorë dhe mashkulli ka vetë ndorë. Të dy palet, nëse nuk përputhen me njëri tjetrin, më mirë i stopoj gjonat. Edhe përse i përket respektit shoqëri, nëse nuk pëlqen më bëjtë me atë, hiqe. Merë dikë tjetër, mund dalë dikush më mirë deri ku gjesh atë grocinë e duhur. Por i shoh kohët e fundit shumë që kanë pa kënaqësi për shkak të pjesa e femrave. Do të shpjegoj, nuk kam kundër këtyre që janë si ta them gay për shkak, nuk kam pikë probleme me këto, por e shikoj që femrat i promovojnë shumë. I promovojnë shumë edhe rrinë gjithkohon me këto, edhe fund fare thotë ku ka burra sot. I kam parë për të. Kush promovon? Gate promovojnë femrat apo femrat gate? Femrat gate. Edhe në fund fare thon ku ka burra sot. Ai se kam parë ose gjysma e femrave i kam parë në Shqipëri për ndodh sepse dikur kemi qenë shumë të shtrëngum edhe femrat nuk kanë pas dot lirinë vet. Tani i shikojmë që janë shumë të lirshme. Janë shumë të lirshme dhe kërkojnë meshku me lekë, kërkojnë meshku me dalë makina, ka hum fare sensi me mor një burr si duhet me norma. Për shkakun kjo intervistë në mangjoj më për shkakun duhet të çuni mirë, vota kë mund të zgjidh të thon të gjithë femrat. Po, ideja, unë jam një, po edhe ajo mund të ketë mashkull edhe vetë që mund ta sjellin këtë drejtim tim, po jam drejt në fushën tim, një fushë tjetër. Prandaj kam fjalën se femra e kanë dorë dhe mund t'i kontrolloj. Kënaqësi s'kan fund. Duhet më ditë me menaxhu dhe duhet më ditë më kam i bë kënaqësi. Me burrën e vet në një kënd lidhje ku ngjeti. Di futën politikë. Do ti futesh në fakt po. Me shaka. Jo, do të thon pash para një viti nuk ishte ngel njerëj pa hyrë për kandiduar për deputet tash, po unë çfarë bëj akoma këtu? Indrit Çullhaj, faleminderit shumë që sot morë kohë, të morëm edhe neve kohën fakt, se po presin njerëzit jashtë, do fillojnë, çfarë do fillojnë tani? Crossfit. Ka crossfit, jemi vonë, ora është s'është problem. Është pak vonë, duhet të shohim urgjentisht. Faleminderit shumë, jesh shumë i mirë. Kënaqësi. Shumë suksese, kudo. Shumë faleminderit. Shëndetim mbi të gjitha, edhe jam i bindur që do flasim prapë me ty në lidhje me të tjera suksese që ti do kesh, sepse nuk shteron asnjëherë vetëm volon gjithkohës, edhe unë pranoj dua shumë dhe të uroj shumë fat dhe më të mirat. Faleminderit. Kështu që do e mbyllim edhe për sonte APolitik. Shpresoj të kënaqeni në natën në vijim. Është shtunë sot, ca do dalin, ca do rrinë në shtëpi. Bëni mirë të keni kujdes sepse ka Covid, kot. Takohemi shumë që vjen. Çao.